është PVC-ja dhe bisfenoli. Tani ka një problem, duke qenë se që nga 1950 deri sot, plastika është futur kudo. Më thënë kjo është, më ne i marim dhe nga aeri plastikën. Dhe problemi plastikës nuk qëndron tek pastrimi, sepse ajo sa vjen nuk degradohet, po të sobëzdohet në copa të vogla. Pra kryon mikroplastikën që është studuar së fundmi. Që është akoma dhe më holësishme. Dhe ajo ka aftësin që të futet diri në qelizë. Dhe duke futu në qelizë, ajo qëndron si një indicio duke nga të smua qelizën për të bërë një, atë që ne i quajmë një dëmtim të qelizës, duke shkaktuar inflamacionin kronik. Tani, çfarë bën qeliza në këto momente që bie në kontakt në këto momente, ajo i quajmë diçka të huaj. Dhe duke qënë se fillon, po, fillon dhe kryon barierat e veta mbrojtse. Pra kemi gjithmonë imunitetin e aktivizuar dhe duke pasur një numër të lartë të marrjes së këtij sasie plastike, trupi gjithmonë është në alert. Pra është gjithmonë duke krijuar barierat për të mbrojtur veten nga këto lloj elementesh të huaja. Si kthehet kjo në kancer? Këtë duhet të kuptoj. Atëherë kjo bën që qeliza të cilat janë të kontaminuara të mos bëjnë procesin e tyre normal të mejozës, po të qëndrojnë në mes. Mejoza e cila është ndarja e qelizës apo ndarja e qelizës që është krijimi i një qelize të re. Dhe ka fazat e veta të caktuara. Në ato raste kur kemi një kontaminim të nivelit të lartë, të përditshëm, atëherë këto qeliza fillojnë dhe nuk, s'ta them, nuk bëjnë procesin e plot, po ndahen për shkak të anafazës ose telefazës. Nëse të kanë shumë detaje shkencore, po. Duke krijuar qeliza të papjekura. Dhe kështu krijohet një masë tumorale. Krijohet një masë tumorale ose më saktë, ku? A kemi ne sot për shkak një analizë për të kuptuar këto qeliza të cilat janë me plastik, ku fokusohen më së shumti? Në zemër, në mushkëri, në kocë, në tru? Organet kryesore, dhe me thënë, unë do them efektet, dhe pastaj ajo, pastaj trupi se si reagon është individuale. Është individuale. Me thënë, nuk duhet të flasim në këtë kontekst. E pare punës është toksiteti nervor, pra jep neurotoksitet. Marja e plastikët dhe të fëmijët është parë që kemi një rritje të numrit të autizmit. Pse e kemi? Sepse është gjetur në placentë, është gjetur në qufshin e nënës, është gjetur tek semi. Dhe plastika, mikroplastika shkakton? Pa tjetër që shkakton. Shkakton ADD-n, shkakton ADD-n dhe çrregullime të autizmit të niveleve të ndryshme. Kemi ulje të asaj që ne i quajmë inteligjencës tek fëmijët. Që, do me thënë, fëmijët e vegjil kanë një kontaminim më të madhë se të rriturit. Se po ta shikojmë edhe ato elementet që përdoret ushqimi, është më i, me thënë, ata përdorin jo vetëm plastikën, por dhe silikonin. Që ose deri dje silikoni ka qënë i sigurt, sot unë nuk jam e sigurt më për studime që mund jetë aq e sigurt. Me thënë, për sigurinë e silikonit. Po, dhe silikoni edhe tek ushqimi i fëmijëve është shumë i lartë i përdorur. Pra unë jam, për mendimin tim, jam kundra të përdorimit të silikonit. Tjetër, ndikon si një shkatrus i hormoneve të endokrine. Do me dhe nduke shkaktuar një ullje të asaj që ne i quajmë riprodhimi të këmeshkujt, një zhvillim më të shpejt adoleshentve. Si ndikon të këriprodhimi i meshkujt? Pra ullë. E ullë dëshirën seksuale, apo ullë aftësin? Ullë aftësin, edhe dëshirën me aftësin e kozë, dhe rritë pubertetin. Do me dhe shofim në sot një pubertet më të hershëm se sa ka pasur, se sa ka qenë para disa vitesh. Dhe të femrat. Apo dhe të femrat. Po të shofim, sot cikli menstrual vjen që në moshën 10-11 vjeç. Për shkak të plastikës? Po, dhe kjo është një nga shkaqet. Një nga shkaqet. Tjere, jep tumore të zorës, të holë, për arsye të shkatrimit të florës benigne të zorës, e cila mban mikro, mban, sa them atë, radhë të parë, mban një ekuilibër të balancimit të tretjes së ushqimit në mënyrë adekuate, por dhe të mos bipopullimit me bakterie patogjene, si mund të jenë myku ose elementet e tjera. Pra, duke qenë se zora është një nga elementet kryesore, jo vetëm të imunitetit, por edhe prodhimit të neurotransmetuesve, siç mund të jetë serotonina, pra ndikon në një farë mënyre në gjithë trupin.